Nga Fehmi Agani me të te Lumir Abdixhiku, marrë. Prandaj Albin Kurti, n'dash le të vjedh, e që po vjedh shumë, n'dash le të shtin sanksione, n'dash le të shtin luftë me Amerikën, n'dash le të shpallet non grata, ma e më që po them, me qëta njerëz, me Lumirin, Memlin, Uranin, opozitë, Albin Kurti prapë i fiton zgjedhjet. Je shumë i sigurt, po them. Non grata le të shpallin, Albin Kurti. Mbase nuk e ke pa ende anën e tyre të mobilizimit të gjuhës të kujt fortë opozitare të Memlit e të Lumirit. Çfarë mobilizimi? 4 vjet këta s'kan bo opozitë. 4 vjet ai ka bo, kam qenë parlament. Ai ka bo hajgare me neve, Albini. I ka nënçmu këta, a më kupton? I ka godit. Sikur këta të ishin të, sikur të ishin të shantazhum për diçka nga Albini. E që a janë, a janë nuk e di, po këta s'kan guxu me fol. Këta na thoshin neve, mos folni kështu shumë me agresivitet si Kastrati, sepse po e rritni. Bullshit, që thonë anglisht. Le, mos më nagore, që shërrit, opozi, politika, dëgjo, disa prej tyne kishin qasje, s'kenë se si profesora me fol. Ata mas pak të janë profesora. Mas pak ti profesor në katedrën ligjërat. Politika është polarizim. Është betejë, betejë, ballafaqim. Bravo. Kjo është. A kupton? Jo, këta se bojnë, këta e din. Para, këta jetojnë në një vakum vizionar, s'kan vizion hiç. E dyta s'kan kompetencë, e treta këta e din që pa kompetencë kanë ardhur deri te kjo pare dhe te kjo komoditet i madh. Si është edhe rrinë që aty me rujt komoditetin. Si është e mundur e Kastrati që si jam të fol me si jam të fol me idhrim. Po, si është shikuesin, po unë e du shumë Partinë Demokratike të Kosovës dhe historikun e saj dhe besoj uh, në rrugëtimin e saj që ka bo të jashtëzakonshëm me ata dy liderë të jashtëzakonshëm historik, Hashimin e Kadrin, prandaj më dhimbset, se përndryshe unë s'kam interes.